Komisioni qeveritar për personat të zhdukur kanë juftuar se pas disa orë gërmime, ekipet kanë hasur dhe zhvarosur mbetje mortore të viktimave që mund të jenë në listën e personave të zhdukur nga lufta në Kosovë. Ministri e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka thënë se në prekaz të poshtëm janë gjetur mbetje mortore, të cilat dyshohet se janë nga lufta e fundit në Kosovë, që do të dërgohen në Institutin e Mjekësisë Ligjore për vazhdimin me procedurat e ekzaminimit dhe identifikimit mjeko-ligjor. Ajo ka shtuar se në vendin ku janë gjetur mbetjet mortore, punimet do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim. Në InfoPlus, kryetari i Komisionit për personat e zhdukur, Andin Hoti, ka thënë se pretendojnë të gjejnë mbetjet e së paku 5 personave nga lista e personave të zhdukur. Megjithatë, numër të sakt nuk mund të themi derisa të bëhet verifikimi përmes rezultateve të ADN-s dhe ne ashtu kështu do të vazhdojmë punimet edhe në këtë lokacion, domethënë prekazë edhe në ditën e vijim. Pretendojmë si komision bazë informatave që i kemi dhe duke ju falendëruar këtë rast edhe Komitetin Ndërkombëtar të Personave të Zhdukur për raportin analitike që ne kanë dorëzu, pretendojmë të i gjejmë së paku 5 persona që i përkasin listës e personave të zhdukur që domethënë kanë qenë të masakruar në atë kohë dhe pastaj të varrosur në vende të ndryshme në Kosovë dhe në këtë rast në Prekaz, në fshatin Prekaz. Komisioni qeveritar tutje potencon se do të njoftojmë pas rezultateve të ADN-s për identifikimet e mundshme të këtyre trupave. E në lokacionin e quajtur Shtaval në Serbi, gërmimet kishin nisur në maj të vitit 2021, por për shkak të disa paqartësive ishin ndërprerë. Grupet punuese të Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësim të Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq kanë rifiluar gërmimet për gjetje mortore. Mbi 1600 persona vazhdojnë të jenë ende të pagjetur, pjesa më e madhe e tyre shqiptar nga lufta e fundit në Kosovë e vitit 1998-99. Ministria